plastik, karton e mbetje ushqimore. Është kjo panorama që shoqëron rrugët e fshatit Obok në njësinë administrative maqellar në Dibër. Banorët thonë se bashkia e cila drejtohet nga Dionisi Merej nuk është interesuar kur për ta dhe nuk ka sjell asnjë kontener. Asnjë gjë, bashkia s'ka bërë asnjë gjë. Se kam panë një, kryetar në bashkisë. Këtu është bërë nami zi, shive, që atje poshtë, e deri lartë si për në fshat, është gjithë mbeturina rruga. Rruga është e zanë, shive edhe vetë, urdhoni. S'ka kosh mbeturina, është asnjë gjë për gjëje. Jo, kosh s'kam nos asnjë herë këni. Ata thonë se paguajnë rregullisht taksa, por ato nuk u janë kthyer në shërbime. Jo, s'ke kosh, neve përkundrazi paguajmë edhe taksat e llomeve, paguajmë rrugën, paguajmë çdo gjë, ti jetoj pa rrugën vet. Më e vështirë situata është për fëmijët, pasi ata kalojnë aty çdo ditë dhe rruga është e ngushtuar madje nga mbeturinat. Problema, se kalojmë këne me fëmijë, me krejt. Fëmijët kur kalojnë, më zot kalojnë për rrugë, se edhe vende nuk ka që të ecin në kamp fëmijët, se i nxjerrin makinat me tanke llomet. Bashkia Dibër prej kohësh ka probleme me menaxhimin e mbetjeve në njësi administrative dhe në fshatra, ndërsa banorët janë ankuar shpesh herë për këto problematika.